Në statistikat e viktimave nga COVID-19 që Ministria e Shëndetësisë ua dërgon mediave, regjistrojnë edhe viktima tjerë nga sistemi Termini Im, që ka ndëruar jetë ditëve të kaluara. Im ponohet pyetja se përse ekzistojnë regjistra paralel për numrin e viktimave dhe përse viktimat nga Termini Im paraqiten me vonesë në opinion. Autoritetet thonë se nuk manipulohet me shifrat e viktimave. Një 56 vjeçar nga Manastiri që ndron pas kërcënimeve për jetë ndaj prokurorit Lubomir Joveski dhe prokurores Vilma Ruskoska. I dyshuari është arrestuar nga policia e Manastirit, kurse kundër tij është ngritur procedur penale për cënimin e sigurisë, ku parashihet dënim me burg nga 3 muaj deri në 3 vjet. I dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe i dërguari Europian për bisedime Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak thanë se të dyja palët duhet të zbatojnë marrëveshjet e deritanishme, përfshir atë për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe, por pa dëmtuar tërësinë dhe funksionalitetin e Kosovës. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se është herët për shpalljen e fitores, sepse varianti Omikron vazhdon të përhapet me shpejtësi. Gjatë javës së fundit të muajit janar në botë janë regjistruar 22 milion të infektuar të rinj dhe rreth 60.000 raste të vdekjes. Përshëndetje zonja dhe zotri, jeni me edicionin informativ të orës 23 këtu në Klan Maqedoni. Zëdhënës i ri i Komisionit për Sëmundjen Gjithse, mjeku Zllate Mehmedoviç, ka bërë të ditur se për shkak të shifrave shqetësuese të vdekshmërisë do të rishqyrtohen të gjitha shifrat e viktimave si pasojë COVID-19. Ai ka mohuar se autoritetet e mëhershme shëndetësore kanë manipuluar me numrat e pacientëve që kanë ndëruar jetë nga koronavirusi. Një reagim i tillë vjen pasi në komunikata ditore të Ministrisë së Shëndetësisë për situatën me COVID-19 paraqiten dy regjistra për numrin e viktimave. Në statistikën e djeshme të viktimave nga COVID-19 që Ministria e Shëndetësisë ua dërgoi mediave, ishin regjistruar 23 viktima dhe 12 të tjerë nga sistemi Termini Im që ka ndruar jetë ditëve të kaluara. Lidhur me këta imponohet pyetja se përse ekzistojnë regjistra paralel për numrin e viktimave dhe përse viktimat nga Termini Im paraqiten me vonesë në opinion. Nga Instituti i Shëndetit Publik kanë thënë se në pjesën e paraqitjes së viktimave ka ngjecje administrative në disa spitale ku viktimat paraqiten me disa ditë vonesë. Nga ana tjetër, në një prononcim për Utrinski Briefing, zëdhënës i ri i Ministrisë së Shëndetësisë dhe antari Komisionit për Sëmundje Infektive, mjeku Zllate Mehmedoviç, mes tjerash ka komentuar vdekshmërinë e lartë në vendin tonë. Ka statistika që janë udhëhequr nga Komisioni i Mëparshëm për Sëmundje Infektive që do të shqyrtohen seriozisht, për shkak se po, kishte manipulime me shifrat, por shifrat absolute tregojnë se jemi në vendin e 6 apo 7 në botë sipas vdekshmërisë. Bëhet fjalë për regjistër të të vdekurve të MSH-s që nuk zhvillohet në kohë reale, por sipas paraqitjeve të mjekëve AM, bëhet fjalë për administratë ngadalte asgjë më tepër. Gjithçka mund të fshihet, por vdekjet jo. Por më vonë, përmes një postimit në Facebook, mjeku Mehmedoviç sqaroi se nuk bëhet fjalë për manipulime nga ana e Komisionit për Sëmundje Infektive për shifrat faktike, por për mënyrën se si interpretohen shifrat në opinion. Një kohë të gjatë bisedoi për temën e në COVID evidencën shënohen edhe vdekjet nga sëmundje tjera ose të aksidenti që pas vdekjes është dëshmuar prania e koronavirusit, e kjo mund të jetë shkaku i vdekshmërisë së lartë, për të cilën do të hapim diskutime në KSI. KSI ka bërë evidencë të saktë në bazë të rekomandimeve të OBSH-s dhe nuk bëhet fjalë për manipulimin e shifrave, por për manipulime dhe dezinformata në opinion që lidhen me vdekshmërinë si pasojë COVID-19. Ai, duke i kërkuar falje KSI-s, siç thot për keqkuptimin, ka theksuar se fjala manipulim është përdorur gabimisht dhe se është dashur të sqarohet. Në shkollën fillore Bashkimi në komunën e Gostivarit, prindërit kanë organizuar një peticion kundër një fëmije me sindromën Down. Ata nuk lejojnë që fëmijët e tyre të ndjekin mësimin së bashku me nxënësën ëmbla. Ajo vjen mësimin në një hapësirë tjetër, ndaras nga fëmijët e tjerë. Ekipi i televizionit Klan ishte në këtë shkollë. Kolegu Furkan Saliu i sjell detajet nga tereni. Po bëhet gati për të shkuar në shkollë. Por për dallim nga fëmijët e tjerë që vitin shkollor e filluan dje, ëmbla po fillon me mësim sot.
Kjo për shkak se prindërit e nxënësve tjerë kanë bojkotuar mësimin, me pretekstin se ëmbla ka qenë agresive ndaj fëmijëve tjerë. Për shkak të pengesës nga nxënësja ëmbla Ademi në orët mësimore dhe për shkak të agresivitetit, kemi sjell vendim nga ana e prindërve që të bojkotohet mësimin nga ana e nxënësve të rregullt. E ne e pyetëm drejtorin se është e mundur që agresivitetit të vi si pasoj që ëmblës i ndrohet klasa çdo dy javë, e madje e kanë detyruar të mësojnë në një hapësirë ku ka qenë vetë. Edhe me prindit e armës ne ram dakord që ëmbla do më thonë qarkullue dhe të bërë rotacion në tre klasa cilët e kina paralel. Se, nëse është me mësimi inkluziva, ju duket në situatë normale që një nxënës të kaloj për një klasë? Ja, nuk është e normale, do më thonë, normale ajo është për ne, do më thonë, gjojnë maj dhimshme dhe problemi maj ronë cilët e kina, po ne unë prapë të përserisi, do më thonë, takimin që e patëm, me prindit e armët, me përgjecen, me institucionet cilët gjënë adekuat për ketë, ato murën qëndrim dhe ramë këtë dakord, do më thonë që Alma mos ngele veçëm me një klasë. Unë ta shofna çfarë ambienti ë dhe ta shofna sa mundet me marr veten një person, një fëmijë nëse vendoset vet në atë hapësirë. Nuk besoj që keni ndajsen me mshe, besoj drejtar. Për çfarë? Objektin ku ka qëndruar. Jo, s'kina pse ta mshe apo mos e dish. Mund të dish pa problem. Fal. Zira më gjen. Sa vetëm ti marrën çirset ato që ta hapin. Okej, s'ka problem. Vetë njërë të sigurin qilësat. Po. Ka gati 15 minuta që po presim që drejtorit të zbres me qelësat për të hapur ambientin ku është mbajtur e vetë me ëmbla, për shkak se tha se nuk ka asnjë problem që ta hapat pjesë dhe ta shohim se në çfarë kushte është mbajtur një vogluse 11 vjeçare. Por po e presim, le që nuk po zbret, po na i mbylli edhe derën. Ne urdhëroi sigurimin që ta mbyll derën, e pyetëm një nxënës që ishte vonuar. Na tha se është hera e parë që ka ardhur dhe është vënuar dhe e ka gjetë derën e mbyllur. Do e shohim deri kur do e mbaj drejtori këtë derë të mbyllur dhe kur do të dalë që të jap përgjigje përse ëmbla çdo dy javë e ndron klasën dhe përse po mbahet në një objekt të veçantë kur vetë ligji obligon që ajo të zhvilloj mësim inkluziv. Sot është për vajzën time dita e parë e shkollës, dje nuk ishte për shkak të kushteve. Gjyqzetorin e parë ishte me kushte të vështira në sallën e shfaqjeve. Mirë po sot asistentja arsimore më tha që ta sjellim në klasë me fëmijët e tjerë. Se drejtori na tha se ju vetë keni pranuar që ëmblat të ndrohen klasat. Është vërtet që keni pranuar? Jo, as pak nuk është vërtet, për shkak se ajo ishte kompromisi para 3 viteve, 4, që faktikisht të integrohet pastaj me një klasë. Është mbajtur në kushtet e sallës të shfaqjeve, ne dim se si mund të jetë ajo e hapur dhe me një kalorifer të vogël, kështu që nuk kemi qenë në të pajtimit, mirë po në gjyqzetorin e parë ndodhi kjo dhe prandaj dje nuk e fillova vajzën gjyqzetorin e dytë, për shkak se gjithashtu mendova se do të vazhdone në sallën e shfaqjeve. Kështu që sot ndoshta u vetëdisum pak dhe porositi asistentja arsimore që ta sjelli te klasa me fëmijë tjerë. Ëmbla kishte vizituar edhe qendrën për fëmijë me nevoja të veçanta Handimak. E drejtori Ademi Drizi thotë se ëmbla asnjëherë nuk ka qenë agresive. Ëmbla nuk është fajtore për gjendjen e saj. Ne jemi ata që duhet të bëjmë një përgjegjësi dhe duhet të kemi një ndërgjegje pak më ndryshe se ato nëna të cilët kanë refuzuar dhe kanë protestuar për ta përjashtuar ëmblën nga shkolla. Vetëm një minutë të vetme i kisha thirrë që të jenë pozitën e prindëve të ëmblës. Kjo mendoj do të ishte një mesazh për edhe shumë nëna të tjera, të cilët rezistojnë që fëmijët e tyre të përfshihen. Si çdo fëmijë ka vetitë e saj, apo përkundërzi ëmbla ka qenë një fëmijë shumë i këndshëm, po qasja ndaj asaj normale dhe të bënë edhe agresive qëtë, që nuk është faj sa, po është faj atyne që i përkushtohen dhe punën e anë. Para se të largohemi nga objekti shkollës fillore Bashkimi, na informuan se ëmblës ja kishin ndruar klasën përsëri.
Do të vjojmë të flasim për arsimin, nxënës të një shkolle fillore në aerodrom të Shkupit, po bojkotojnë mësimin e orës matematikës për shkak se si ston sjelljes së mësueses. Autoritetet e kësaj komune thonë se do të marrin masa, kurse prindërit paralajmërojnë se nuk do t'i lejojnë fëmijët në orën e saj. Maltretime psikologjike dhe emocionale të nxënësve, dënime me qëndrim të nxënësve në rast të zezë gjatë gjithë orës, ofendim dhe përqeshje të nxënësve, ignorim të pyetjeve të tyre dhe mungesë shpjegimit adekuat të materialit mësimor. Për këto dhe sjellje të tilla të ngjashme ankohen prindrit e nxënësve të klasave të 6-ta të shkollës fillore Ljuben Lape, që prej sot bojkotojnë orën e matematikës. Reagimet adresohen ndaj mësueses së kësaj lënde Aneta Kostoska, për të cilën prindrit kërkojnë që të shkarkohet nga detyra, pasi në të kundërtën nuk do të lëshojnë fëmijët e tyre të marrin pjesë në orën e saj. Të gjitha përvojat e hidhura të fëmijëve të tyre, prindrit i kanë mbledhur dhe dërguar në formë ankese, bashkangjitur edhe me peticion për shkarkimin e saj. Në ditën 1/11/2021, më njëri nëntor 2021 biri im është ftuar publikisht para gjithë klasës nga ana e mësueses, e cila i kërcënohet se prej tani me të do të jetë më rrept dhe për të nuk do të ketë as pak të drejta. Më vonë në orë kur ka kërkuar të shkojë në tualet, nuk e ka lëshuar dhe me zë të lartë i ka thënë se në orën e saj ai ka të drejtë vetëm të rri dhe të shënë në tabelë dhe asgjë tjetër. Më 2 nëntor 2021 mësuesja Aneta Kostoska prapë ka thirrur birin tim në tabelë, para gjithë klasës i ka thënë se do të qëndroj gjithë orën në tabelë. Ka vjuar biseda dhe pyetje se përse është ankuar nga ajo. Në ato moment futen pedagogu dhe psikologu që janë dëshmitar të sjelljes së pahishme ndaj fëmijut tim. Bëhet fjalë për bojkotim të mësimit të rreth 100 nxënësve të 3 nga gjithsej 4 klasat e 6-ta, të cilave Kostoska u jep mësim. Bojkotot e finale nobi dhe gjohrabri mësit e nadlishni institucionet. Bojkotimi është tentim final që ti inkurajojmë të gjitha institucionet kompetente. Ne kërkojmë largim të mësuesës së matematikës dhe deri atëherë mësimi do të bojkotohet. Kërkojmë edhe përgjegjësi për të gjithë ata që duhet të vepronin deri më tani dhe nuk kanë vepruar. Drejtoresha e shkollës Maria Pančevska tha se po punohet lidhur me këtë rast që të kuptojnë nëse nevojiten dënime ose masa disiplinore për mësuesën. Po para në do të dojë sulmitni përgjithshëm. Është kërkuar fillimisht të vi këshilltar që ta vlerësoj punën e mësuesës së matematikës nga ana e byros së zhvillimit të arsimit. Do të përcaktohet përgjegjësia dhe do të shohim se çfarë masa do të ndërmerren më tej. Me këtë për momentin po merret komisioni disiplinor, nga ana e shkollës janë ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme. Por më njëherë pas kësaj, edhe pse nuk paralajmëroi asgjë para mediave, drejtoresha e shkollës ka ofruar dorëheqjen. Lidhur me këtë çështje ka informuar kryetari i komunës Aerodrom Tim Çomusunski, i cili ka thënë se gjatë ditës së sotme ai do të emërojë ushtrues detyre drejtor në këtë shkollë. Nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës thonë se në bazë të informatave nga Inspektorati Shtetëror i Arsimit dhe në bazë të ankesës dorëzuar për punë të mësimdhënësit në shkollën e potencuar, gjatë ditës së nesërme do të kryhet mbikëqyrje inspektuese, pas çka do të ndahen më shumë informata. Kam vazhduar përplasjet midis VMRO, DPMNE-s dhe BDI-s. Opozita Macedonase me akuza që BDI të mos e monopolizoj rolin tek shqiptarët dhe për korrupsion e keqpërdorime, kurse nga BDI-a thonë se VMRO, DPMNE nuk dëshiron një parti të fuqishme shqiptare. BDI-ja të mos e monopolizoj rolin tek shqiptarët, për shkak se nëse për BDI-n kishin rëndësi shqiptarët, nuk do t'i vidhnin me tendere, krime, thonë nga VMRO DPMNE-ja. Ata në reagim gjithashtu thonë se në zyrën e liderit partijak, Ali Ahmetit, në vend të librave, që ndronë makina për numërimin e parave. BDI nuk e ka monopolin tek shqiptarët, kurse për këtë duhet të reagojnë edhe AŠ-ja, BES-a, Alternativa dhe të gjitha parti tjera. Kritikat ndaj BDI-s nuk janë kritika ndaj shqiptarëve, por ndaj kriminelëve që keqpërdorin të gjithë qytetarët. VMRO DPMNE vazhdon fushatën e vetë propagandës së pa bazë mediatike me lajme të reme, që kanë për qëllim të vetëm defaktorizimin institucional të shqiptarëve në vend, reagojnë integristët. Sa i takon numëratorit të parave, si thonë nga BDI-a, opinioni tashmë e di se fotografia e kryetarit Ali Ahmeti është realizuar në zyrat e një kompanie në Republikën e Kosovës, dhe kjo u konfirmua me reagime nga vet udhëheqësit e asaj kompanie. Është plotësisht e qartë se VMRO nuk do një parti shqiptare të fuqishme që faktorizon vendin, që është në maksimum e angazhuar për të ruajtur frymën pro-europiane.
por dëshiron bashkëpunëtor dhe argat të saj dhe të Lëvizës në qëndrimet antishqiptare, antimarveshjes së Ohrit, asaj të Prespës, marveshjes për fqinësi të mirë që u dëshmua qartë edhe përmes koalicionit të dështuar puqist 61. Ndryshe kove të fundit vëmëro të pëmëneja për mes komunikatave dhe konferencave për media, krahas LSDM-s në mënyrë të vazhdueshme sulmon edhe BDI-n, si qëton, për korupcion dhe keshpërdorime. Lideri BDI-s Ali Ahmeti për mes një video në Facebook i bëri një retrospektiv sulmeve të dy partive më të mëdha, LSDM-s dhe vëmëro të pëmënes, si qëta për të dëmtuar BDI-n për politikat e tyre ditore. Politiqeri i anti-duifra. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se një 56 vjeçar nga Manastiri është arrestuar nga policia për shkak të letrave kërcënuese dërguar prokurorit Republikan Lubomir Joveski dhe prokurores Vilma Ruskovska, por edhe të një ambasade të huaje në Shkup. Ai ngarkohet për veprën penale, cënimi sigurisë. Në Manastir është arrestuar një 56 vjeçar në ndyshimin se i ka dërguar letrat e kërcënimit shefit të Prokurorisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, Lubomir Jovevski, dhe udhëheqës së Prokurorisë për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, Vilma Ruskovska. Në njërën nga letrat kërcënuesi kishte shkruar se Jovevski do të vritet shumë shpejt. MPB-ja përmes një komunikate njoftoi se ndaj 56 vjeçarit SZ nga Manastiri është ngritur kallëzim penal për veprën cënimi i sigurisë për shkak të dërgimit të letrave kërcënuese për Joveskin dhe Ruskovskën, por edhe një ambasade të huaj në vend. Ai fillimisht më 11 dhjetor 2021 ka dërguar një letër me mesazhe kërcënuese në një ambasadë në Shkup, kurse më 20 dhe 22 dhjetor Ruskovskës dhe më 17 janar Joveskit. Të gjitha këto janë dërguar nga posta e Prilepit. Në bazë të urdhërave, më 21 janar 2022 janë kryer bastisje në dy lokacione të rajonit të Manastirit, në shtëpinë SZ dhe të nënës së tij LZ. Gjatë bastisjes janë gjetur dhe janë konfiskuar celular, laptop, kurse pas ekspertizës grafologjike është konstatuar përputhje në shkrimit të SZ dhe në shkrimit në letrat kërcënuese. Prokurori shtetëror Lubomir Joveski më 27 janar përmes një komunikate njoftoi opinionin se ka marrë letër nga posta e Manastirit, ku ishin shkruar kërcënime për jetën e tij. Autori i letrës është prezantuar si pjesëtar i organizatës terroriste dhe ka kërkuar të lirohen nga përndjekja dy gazetarë të televizionit Alfa, Goran Momirovski dhe Dragan Milosavljevic. Procedurë për të cilën nga prokuroria thonë se tashmë është ndaluar në dhjetor 2021 për shkak se nuk ndiqet nga prokurori publik. Letra ishte shkruar në gjuhën maqedone dhe angleze. Në letrat që ishin shkruar prokurores Vilma Ruskovska ishte dhënë ultimatum që të ndiqen kryeministri atëhershëm Zoran Zaev dhe vëllai i tij. Në të kundërtën janë përmendur kërcënime për jetën e saj. Pas publikimit të raportit të avokatit të popullit për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat në institucionet shtetërore, Klan Maqedoni ka kërkuar përgjigje nga shumë institucione për të prezantuar situatën rreth kësaj çështje. Në gjykatën kushtetuese, situata le shumë për të dëshiruar. Përfaqësimi i drejtë dhe adekuati të punësuarve sipas përkatësisë etnike në sektorin publik mbetet problematik në shumicën e institucioneve. Madje parimin e përcaktuar sipas kushtetutës nuk e zbaton në tërësi as gjykata kushtetuese, edhe pse nga kjo gjykatë pretendojnë se gjatë vitit 2021 gjendja është përmirësuar në krahasim me vitin paraprak. Në këtë moment në gjykatë ka 17.5% të punësuar nga bashkësitë e tjera, por si që thonë nga kushtetuesja, me tendencë që numri vazhdimisht të rritet në përputhje me punësimet për të cilat nevojitet pajtueshmëri nga Ministria e Financave. Momentalisht në gjykatën kushtetuese ka 40 të punësuar. Vlerësojmë se është i madh për parimi që gjykata në janar të vitit 2021 miratoi akte për sistematizim gjatë punësimeve, në bazë të së cilës u publikuan shpallje dhe u krijuan kushte për punësime të reja nga bashkësitë. Nga ky institucion tham për Klan Maqedoni se gjykata kushtetuese respekton dhe zbaton parimin kushtetues për përfaqësim adekuat dhe të drejtë të qytetarëve që i takojnë të gjitha bashkësive. Përfaqësimi i drejtë gjatë punësimeve në gjykatën kushtetuese përmes numrave është si në vijim. Tre pjestar nga bashkësia etnike shqiptare, dy pjestar nga bashkësia etnike turke, një pjestar nga bashkësia etnike boshnjake.
një pjestar nga bashkësia etnike sërbe. Edhe nga Komisioni Shtetror për Parandalim të Korrupsionit thanë se gjendja me përfacimin është përmirësuar gjatë vitit 2021. Në vitin 2021 nga numri i përgjithshëm i administratorëve në sektorin e antikorrupsionit, 32.3% janë pjestar të bashkësive të vogla etnike, prej të cilave 23.5% shqiptar, 2.9% sërb, 2.9% vllaj dhe 2.9% të tjerë. Avokati i popullit në raportin e publikuar së fundmi për përfacimin e drejtë dhe adekuat në institucionet shtetërore për vitin 2020 i drejtoi kritika gjykatës kushtetuese dhe antikorrupsionit pasi përfacimi adekuat nuk ishte në nivelin e duhur. Qeveria vendosi që për një muaj të zgjas masat për kufizimin e çmimeve më të larta të produkteve ushqimore në nivelin që e kam pasur më një 10 orë të vitit të kaluar. Kjo mas intervenuese që filloi të zbatohet më 6 dhjetor të vitit 2021, vazhdohet deri më 28 shkurt të vitit 2022, saktësohet në komunikatën e qeverisë. Përkundër vendimi qeveritar për vazhdimin a fatit për ngrirjen e çmimeve të produkteve bazë ushqimore deri më 28 shkurt, qytetarët shprehen menzi po arrin të mbrojnë shpenzimet jetësore për një muaj. Çmimet u duken të shtrenjta, kurse fuqia e tyre blerëse vazhdimisht është në rënje. Derisa çmimet e produkteve ushqimore janë ngrirë, nga ana tjetër, kemi rritje të çmimit të rrymës që gjithashtu dëmton buxhetin familjar. Pa treba se porano da se zamrznat, a to što ćete se tije. A treba se pred Nova godina da kažeme tamo. No, evri koga ima se neka normalna cena, posle gi poskape, a i posle. Vidiva kad ništo ne misla za narodat. Ništo. Nisto plati, nisto penzije, ništo. Narod go prat, siromaše ne pten. Pa ne sam zadovoljna, zato što se pre mnogo poskapeni. Ne sme zadovoljni. Jedno, 4 člena slemestva ne može da go izdrpi ovoj budžet. Su 300 denari? Ne. Ne sam ni to zadovoljna. Neko zema 30.000, neko zema 10.000 i su tije pari će vidim zadovoljna? Ne. Për momentin, si pas të dhënave të lidhjes së sindikatave, shporta konsumuese është 35.040 denar, kurse paga minimale është 15.194 denar, që do thotë se edhe me dy të punësuar në familje që marrin paga minimale, nuk do të mund të mbulohen harxhimet mujore. Qeveria në dhjetor të vitit të kaluar vendosi të bëjë ngrirjen e çmimit të bukës, sheqerit, miellit tip 400, vajt, qumshtit, mishit dhe prodhimeve të mishit, djathit, orizit, vezëve e të ngjajshme. Tema Macedonia e Veriut është shkas për tensionimin e marrëdhënieve në mes presidentit bulgar Rumen Radev dhe kryeministrit Kiril Petkov. Ky është vlerësimi i deputetit të opozitarës GERB Toma Bikov. Tjetër deputet në parlamentin bulgar Hristo Ivanov nga Bulgaria Demokratike nga koalicioni në pushtet e ka quajtur provokim takimin e presidentit të Macedonisë së Veriut Stevo Pendarovski me përfaqësues të Omo Ilinden, organizat e maqedonasve etnik në Bulgari, siç deklarohen. Tema Macedonia Veriut është shfrizuar si shkas, por është e dukshme se ekziston konflikti në mes presidentit Rumen Radev dhe kryeministrit bulgar Kiril Petkov rreth ndryshimeve kadrovike në udhëtsinë e Bulgar Gas. Këtë e deklaroi deputeti i GERB, Partia Opozitare në Bullgari, para gazetarëve që ndoqën seancën e sotme parlamentare në Sofje. Është fakt se ekziston konflikti i tillë për shkak të Bulgar Gas. Nuk jam unë ai që duhet të them kush ka të drejtë. Ne ndajmë shqetësimin e Radevit pas çka do të caktojnë ndërmjetësues në mes Bulgar Gas dhe Gazprom. Tema Macedonia e Veriut u shfrytëzua si shkas. Është shumë herët fushata e Petkovit në lidhje me Macedoninë e Veriut të vyshket, konsideron Hristo Ivanov, deputet i Partisë Bulgaria Demokratike nga koalicionin e pushtet në Sofje. Duhet të përpiqemi me mundësinë për ristartimin e këtyre marrëdhënieve, kur ka qeveri të reja në të dyja vendet.
Të fillojmë me të mirën, të fillojmë dhe zgjatjen e dorës me ton pozitiv. Është shumë e rëndësishme të mund të gjende dalje nga kjo nyje, jashtëzakonisht e komplikuar e problemeve. Gjithmonë ka kohë për të rënë tavolinës. Sipas Hristovit, anulimi i vizitës në Shkup i liderit të Partisë Socialiste të Bullgarisë Korneli Janinova është i arsyeshëm, sepse takimi i presidentit Stevo Pendarovski me përfaqësues të Omo Ilinden është provokim, konsideron ai. Përndryshe, presidenti Radev, në të cilin Pendarovski planifikon të takohet në muajin mars, prej sot është në izolim, sepse bashkëshortja e tij ka rezultuar pozitive me virusin korona, njoftuan nga kabineti i tij. I dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe i dërguari Europian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak thanë të mërkurën se të dyja palët duhet të zbatojnë marrëveshjet e diritanishme përfshir atë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, por pa e dëmtuar tërësinë dhe funksionalitetin e Kosovës. Emisari i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe AIB-s për dialogun Miroslav Lajçak kanë kërkuar nga Kosova dhe Serbia ta lënë prapa të kaluarën dhe të normalizojnë marrëdhëniet. Në konferencën e përbashkët në përmbyllje të vizitës në Kosovë të deleguarit e AIB-s dhe SHBA-s e shohin se prioritet për të dyja vendet duhet të jetë dialogu me një zgjidhje përfundimtare të mirë për të dyja palët. This is the, we see the dialogue as the key priority. Ne shohim dialogun si prioritet kyç në Ballkanin Perëndimor dhe besojmë që normalizimi i marrëdhënieve jo vetëm që do të zgjidhë çështjet e pazgjidhura, por do të kontribuojë në stabilitetin në rajon për të sjellë edhe përfitime për qytetarët. First of all, I think that in this role as special, mendoj se në këtë rol si përfaqësues special është më rëndësishme të bëj vizitën e parë në Kosovë me të, për të treguar unitet për kushtimin ndaj dialogut ndaj një të ardhme më të ndritshme si për Serbinë e Kosovën. Jemi takuar me Odesë gjatë vizitës, kemi pasur takime shumë produktive. Në fund të këtij procesi shpresojmë se rezultati do të jetë një zgjidhje që do të jetë e mirë për të dyja palët. Lajça kërkon nga Kosova të mos i friksohet krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, pasi një gjë e tillë sipas tij nuk do të thotë krijim i Republikës Serbe. Kosova është palë e barabartë në dialog. Kosova ka 50% e të drejtës së fjalës, që do të thotë se asgjë nuk mund të imponohet Kosovës pa u dakorduar Kosova. Këshilli im është që të mos friksoheni për diçka. Nuk ekziston dhe askush nuk mund t'ja imponoj. Dilni me një qëndrim se si shihni këto funksione. Nuk keni nevojë për të friksoheni nga një proces që ju jeni duke i drejtuar me Serbinë. Çdo vendim që do të merret do të bazohet në standardet dhe normat evropiane. SHBA-ja është prehur e gatshme të ndihmojë në negocimin e ndonjë modeli nëse palët propozojnë. Our commitment to the dialogue to show our commitment. Ne jemi pjesë e dialogut as pjesë e negociatave, por siç tha Lajçak, ne besojmë që marrëdhëniet që janë arritur në të kaluarën duhet të zbatohen. Megjithatë, ne nuk kemi ardhur me ndonjë përshkrim apo propozim se çka duam të imponojmë. Në fakt ne po ju kërkojmë palëve të tregohen konstruktiv, të na tregojnë vizionin e tyre se si duhet të duket asociacioni dhe të vazhdojmë të negociojmë nga aty brenda kornizës së dialogut. Kryeministri Kurti i është kundërpërgjigjur Lajçakut për asociacionin duke thënë se Kosova nuk friksohet. Kosova nuk friksohet, por Kosova me qeverinë e përgjegjshme është e kujdesshme. Ne kemi dhënë propozimet tona në takimet që kemi pasur në Bruksel dhe jemi konstruktiv për bisedimet e ardhshme. Pas Kosovës, Escobar e Lajça kanë udhëtuar për në Beograd për të bindur paljen serbe për të ulur në tavolinën e bisedimeve. Blerta Dalloshi, Berisha, TV Klan, Prishtinë. Qeveria e Kosovës do të lehtësojë masat për hyrje në Kosovë nga qytetarët jashtë Kosovës. Këtë e ka bërë të ditur kreu i Aleancës për Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, Ziadin Sela, pas takimi që ka zhvilluar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ai tha se në këtë takim u bisedua edhe për rivendosjen e komunikimit. Me kryeministrin e hapëm edhe çështjen e krizës me pandeminë, masat të cilët janë vendosur nga Republika e Kosovës, për cilën e morëm lajmin që do të lehtësohen, apo komunikimi ndërshqiptar shumë i rëndësishëm, ne me të vërtet që fatkeqësisht kemi kufi, mirë për nga dy anët e kufirit kemi miqe vlezër e kushurin të cilët duhet të komunikojnë me njëri tjetër.
Të dashur shikues, këtu kemi ardhur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkëmiru pafshim.